Shikues nderuar, ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në takimin tonë të përditshëm sheshi i dollarit këtu në ABC News. Unë jam Genta Dobra. Do të ndalemi së pari te zhvillimet të tjera për te ekonomisë, asociacioni gazetarëve të Kosovës me mbështetjen e mediave dhe organizatave të shoqërisë mbajtën një protest në sheshin Zehir Parazit në Prishtinë për të kundërshtuar vendimin e qeverisë Albin Kurtit për të hequr licencën një ndër televizioneve kryesore të vendit. Klan Kosovës. Protesta u mbajt me moton Demokracia vdes në errësirë, ndërsa mbylljen e televizionit Klan Kosova ka pasur reagime të shumta, jo vetëm nga opozita në Kosovë, por edhe nga shtetet europiane, si dhe vendet e Kuindit, të cilat kanë kritikuar këtë vendim të qeverisë Kurti. Nga sot në pikën kufitare në Qafthan, mes Maqedonisë, Veriut dhe Shqipërisë do të ketë vetëm një sportel. Ai do të jetë i përbashkët dhe në këtë mënyrë do të kurset kohë qytetarve, pasi do të kryhet vetëm një kontroll i përbashkët. Kjo është një ndërnismat rajonale që lehtëson lëvizjen më e lirshme të mallrave dhe të njerëzve në Ballkan. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria po punojnë për ndërtimin e korridorit të 8, një vepër që përfshin një autostradë e cila do të zhvillojë më tej marrëdhëniet ekonomike midis dy vendeve. Sot është afati fundit i bizneseve për të dorëzuar pasqyrat financiare pranë qendrës kombëtare të biznesit. Janë rreth 20.000 subjekte që duhet të depozitojnë bilancet vjetore të vitit parardhës, raportin e ecurisë së veprimtarisë dhe raportin e auditimit. Nga të dhënat e qendrës kombëtare të biznesit, duket se ecuria e dorëzimit të pasqyrave financiare ka qenë pozitive, pasi deri në mes të korrikut më shumë se 17.000 biznese shqiptare dhe të huaja i kishin depozituar pranë qendrës kombëtare të biznesit dokumentacionet e duhura. Bizneset që të kalojnë afatin e dorëzimit të bilanceve vjetore do të gjobitën në masën 60.000 lekë. Pas rritjes së papritur që shënuan javën e kaluar, valutat kryesore janë rikthyer rënjes këtë fillim jave. Sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, euro zbriti të hënën në nivelin e 102.8 lek, duke shënuar një rënje nga dita e premte me plot 3 pikë kundrejt lekut. Edhe dollari amerikan u nënçmua ndjeshëm dhe këmbehet të hënën për 93.2 lek nga 96.5 lek që ishte. Të njëjtin trend në rënje ka ndjekur edhe valutat e tjera kryesore, poundi britanik që ka zbritur poshtë nivelit të 120 lekëve si dhe franga zviceranë. Inflacioni në eurozonë është ulur ndjeshëm gjatë korriku, duke zbritur në nivelin e 5.3%, megjithatë vijon të jetë tepër i lartë se sa objektivi Bankës Qendrore Europiane me 2%. Në mbledhjen e fundit, në fakt, Banka Qendrore Europiane rriti sërish normën bazë të interesit, niveli më i lartë që nga viti 2000. Megjithatë, me gjithë frenimin e inflacionit në eurozonë, vijojnë të mbeten të larta çmimet e artikujve ushqimor. Inflacioni në eurozonë shënoi rënje në korrik, ndërsa shifrat e reja treguan për një rritje të aktivitetit ekonomik në tremujorin e dytë të vitit, duke sjell lajme pozitive për vendet e bllokut. Muajin e kaluar inflacioni zbriti në 5.3% nga 5.5% që ishte në qershor, megjithatë mbetet shumë mbi objektivin e Bankës Qendrore Europiane prej 2%, ndërsa aktiviteti ekonomik në eurozonë u zjerua me 0.3% muajin e kaluar nga 0.2% i parashikuar. Por pavarësisht të kurjes muajin e kaluar, sërish çmimet e artikujve ushqimor vijojnë të mbeten të larta, duke goditur buxhetet e konsumatorëve europian. Eurozona po përballet me një nivel të lartë inflacioni që për vitit kaluar, duke bërë që Banka Qendrore Europiane të ndërmarrë një seri të njëpasnjëshme të rritjes së normës së interesit. Me ndërhyrjen e fundit të pak ditëve më parë, ajo rriti normën bazë në 3.75%, më e larta shënuar që për vitit 2000. Një pjesë e ekonomive të eurozonës treguan elasticitet duke u rritur përgjatë tremujorit të kaluar, si ajo e Spanjës dhe Francës, edhe për të pritshmërive të ekonomistëve, ndërsa duket se situata nuk është aq optimiste për ekonominë gjermane, që duket se ka ngecur në stagnacion. Nën presionin e rritjes së çmimeve prej agresionit rus në Ukrainë, ekonomia gjermane hyri në recesion teknik në tremujorin e parë të vitit pas tkurrjes që shënoi në fund të vitit të kaluar, ndërsa gjatë tremujorit të dytë rritja ekonomike ishte 0%.
Do të flasim në fakt në mënyrë më të detajuar se çfarë po ndodh me kursin e këmbimit pas revanshit që morën javën e kaluar euro dhe dollari, duket se këtë javë janë frenuar duke zbritur, duke shënuar sërish rënje. Po ashtu do të flasim edhe me atë që po ndodh në eurozonë dhe jo vetëm, bankat qendrore europiane, por edhe rezerva federale pak ditë më parë rritën sërish normën bazë të interesit, pra duke ndjekur edhe ciklin e politikës shtrënguese monetare. Po çfarë do të ndodh në vendin tonë? A është stabilizuar inflacioni? Për të mos pasur më një ndërhyrje, për të komunikuar dhe për të analizuar këto çështje, kam në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Elvin Meka, ekspert për çështjet e ekonomisë. Faleminderit që jeni sot këtu me mua. Diskutimi do të bashkohet në fakt edhe zoti Vjol Didana, ekspert për çështjet e ekonomisë. Faleminderit Vjol që jeni sot këtu me mua. Faleminderit për ftesën mbi ta. Patëm një rënje të ndjeshme këtë fillim jave të valutave kryesore, ndërsa javën e kaluar ishte një rritje e menjëhershme. Profesor, si analizoni ju, pse ishte ajo rritje e menjëhershme në një kohë kur ne kishim prurjet më dha në valutë? Çfarë ndodhi me kursin e këmbimit valutor? Sigurisht më kam thënë më parë, kjo situatë ngjan pak a shumë javës që ndoqi mbylljen e zgjedhjeve në Shqipëri, pra bëhet fjalë për një lloj përfitimi spekulativ në treg, ku aktorët më dhejnë të tregut, kanë shfrytzuar situatën, pra kanë gjetur një situatë relativisht përshtatshme për ta, pra duke vajtur një euro, një qind e pak lek, pra në pikë më të ullë, dhe filluan të blejnë relativisht, pra pati një kërcim shumë të lartë kërkesës për euro, në naturisht kjo periud mund shpjegohet edhe me rria besimin fitimeve nga ana e korporatave të huaja në Shqipëri, gjë që është një lloj fenomeni i njohur, ato përgjithësisht zgjedhin situata të tilla për të maksimizuar në një sens përfitueshmërinë e tyre në monedhë të huaj, pasi fitimet i kanë në lekë shqiptar dhe konvertimin e bën në monedhë të huaj. Ishte e qartë që ishte një situatë pa zakonisht, pasi po vjetre në Shqipëri, dalin nga tregjet të tjera në kurs të lirë të këmbimit, luhatja e shumit monedave nuk ndjek një loj zigzag të pra trajektore normale ullje e ngritje në funksion kërkesës dhe ofertës normale në treg, por vjen re ditë të tëra ose javë të tëra vetëm rënje, pastaj ditë të tjera pa ndërprerje vetëm rritje. Situata të tilla janë dushëm qartë spekulative, madje mund ketë edhe një element manipulimi në treg. Natyrisht me rënje në sot më të mëse nuk duhet quajtur rënje, por një rikësim në atë shtratin ose teritorin normal që përfaqëson kërkesa dhe oferta e pa ndikuar në numër temi nga ndërhyrjet forta ose kërkesa ad hoc, qofshin këto spekulative ose jo. Pra, në mënyrë natyrale, në kërkohë, leku të vjojt fortohet. Sigurisht, për te pjesës në mërëtene, të se ne nuk e bimë se sa dhe si, ma që ka dhe me elementet të spekulativ o të manipulativ, natërish ka pasur një rode një lojë ndërhyrje pralemuar në Bankët e Shqipërisë, shka sigurisht i ka gjendosur ose i ka rritur pritëshmërit e aktorëve në tregë ose biletarëve në tregë, për të pasur një kus në të lartë këmbimit. Sigurisht që se nuk do kemi më situatë atila, ose në më temi këto loj dërgjyresh në më temi në tregë, gana e operatorve të mëdhenjë, ose atyre të cilët kanë ndikim në më temi në një luatë të kursit të këmbimit të ndjeshme, kursit do të dhjetë dhe, pra në më temi në leku do dhjetë përtohet në Shqipërinë. Një situatë pazakonde spekulative, thot zoti Meka e Vjoldi, si analizon ti, a është qetësues kjo norm kursi, ky nivel kursi këmbimi, këto luhatje të forta brenda pak ditësh? Gjenta, unë fakt që në fillim, që direkt, para 2-3 javë para se të kryeshin zgjedhjet elektorale, kam thënë që euro do vazhdoj dhe do njoj rënje më të madhe që mund këtë njojtë ndonjëherë në vend, kjo si pasoj e shumë problematikave të brendshme, normalisht edhe situatës e jashtme të eurozonës. Absolutisht që lëvizjet e Bankës Qendrore Europiane kanë bërë që euro të jetë në këtë situatë edhe në Shqipëri, por ndryshe nga gjitha vendet e tjera, kryesisht vendet e rajonit,
Në Shqipëri situata është e shumë fishuar. Kjo për arsye të parasëpisit që ne kemi në qarkullim, e cila ka është hedhur me sasi të mëdha, sidomos gjatë fushatës elektorale, dhe në këtë periudhë që ne jemi në një sezon turistik, ku gjithmonë Shqipëria e ka njohur gjatë kësaj periudhe një rënje të euros, por jo në këto vlera. Mos harrojmë edhe diçka tjetër, që qeveria shqiptare mori një borxh publik përsëri në monedhë të huaj. Pra ne vazhdojmë që borxhin publik ta kemi në monedhë të huaj dhe kjo i shkon, kjo situatë duke sigur i shkon pak për shtat kostos të borxhit dhe interesave të qeverisë. Dhe duke sigur kjo mungesa e ndërhyrjes për ta stabilizuar është pikërisht shkon çon ujë në këtë drejtim. Por që është qetësuese absolutisht po, sepse ka goditur në mënyrë të drejtë për drejtë ekonominë tonë, ka goditur sidomos gjithë sektorin e eksporteve, një sektor i ngritur me mund vitet e fundit, i cili rrezikon përsëri të kthehet dhe të bëj hapa mbrapa. Nga ana tjetër, këtu ka një kleç, do të thosha, ose diçka që nuk po raakordon, sepse nga njëra anë, ulja euros e vërtet është që dëmton eksportin, por nga ana tjetër importin e favorizon. Dhe kjo do të thotë që rënja euros do të sillte edhe një rënje të çmimeve, pra do të sillte pikërisht këtë ulje të inflacionit, gjë që ne nuk po e shohim. Prandaj them që situata e euros në Shqipëri është pak e komplikuar. Sigurisht që duhen marrë masa të menjëhershme, institucionet përkatëse, banka qendrore duhet të ndërhyjë, sepse pavarësisht se nuk është në një nga politikat kryesore të saj të ndërhyjë kur objektiv kryesor ka inflacionin, por ama kjo situatë e euros po dëmton në mënyrë të drejtë për drejtë ekonominë, kështu që këtu banka qendrore shqiptare duhet të ndërhyjë për ta stabilizuar. Këto luhatit që pati ditët e fundit, pra këtë rritje të menjëhershme, unë mendoj se erdhi edhe si reflektim i rritjes së normave të interesit të bankës qendrore, e cila pati këtë ndryshimin e menjëhershëm, plus që ndrojnë edhe ato që tha dhe profesori përsa i përket bankave që ne kemi këtu në vend, të cilat bërën një nxjerrje të sasisë së euros nga territori. Normalisht këto ditë pati një ulje të sasisë të ofertës së euros, e cila solli këtë ngritje deri diku të papritur, por që ne në ditët e në vijim, të paktën deri në mes të muajit gusht, do të vazhdojmë të shohim një euro që do vazhdojë rënien dhe frika është se do rikthehet pati në fakt një ditë që euro shkoi në nivelin 1-1 dhe kam frikë se deri të paktën në mes të muajit gusht ne do shkojmë përsëri në nivelin 1-1 të kursit këmbimit. Profesor, sipas jush, Violi, po duhet të pyes dhe profesorin, sipas jush sa e afërt është kjo ditë që mund të zbresim, ishim pra nivelit 1-1, po dhe ndoshta poshtë 100 lekëve, dhe a duhet vërtet një ndërhyrje nga Banka e Shqipërisë e ka artikuluar tashmë se është regjimi i lirë i kurset këmbimit dhe nuk do të ndërhyjë. Situata është vetëm nga flukset e rregullta, po themi, të paktën siç autoritetet deklarojnë. Natyrisht, dy javë më parë, në mënyrë simbolike, vendosën një bazë në Vlerëberën që deri në fund të asaj jave, pra dy javë më parë, do të shikonim hyrjen e këtij kufiri. Fatmirësisht nuk u arrit, pra euro mbeti, po themi 100.5 lekë, një drejtë, më mirë të themi. Pasi kjo falë ndërhyrjes në fund të javës së Bankës së Shqipërisë, pra në çështë nuk do të ishte ndërhyrje Bankës së Shqipërisë, patjetër që do të kalonte. Kjo është një çështje ditësh, më shumë se sa javësh, tash nëse nuk do ketë ndërhyrje të tipit spekulative ose ndërhyrje nga ana e Bankës së Shqipërisë për ta mbajtur mbi këtë kufi, më mirë themi psikologjik, nuk ka arsye pse mos bjerë nën kufirin 1 euro 100 lekë, i cili tashmë nuk përbën më ndonjë kufit fort psikologjik, po do të varet kryesisht nga kërkesa dhe oferta. Natyrisht, mund të rithemi edhe një herë, që kemi rithën me kohë, që fundamentet ekonomike që shpjegohet në mënyrë zyrtare në Shqipëri mund të justifikojnë pjesërisht këtë forcim të lekut në raport me monedat e huaj, kryesisht me euron, por nuk mund të shpjegojnë të gjithë historinë. Pra, një pjesë e historisë mbetet në errësirë, ose më mirë themi në hije, dhe reflekton pikërisht
jo vetëm shkallën e ose madhësinë e informalitetit të ekonomisë në Shqipëri, por edhe sigurisht atë fenomenin e pasimit parave ose të përdorimit të flukseve të mëdha informale në Shqipëri. Në Shqipëri është fakt dhe natyrisht rënja e problematikave që vëmre sot nuk duhet kërkuar thjesht në bërim e fajës e identifikimin e pamundësisë ose pasisë në tojnë të bankës Shqipërisë për të kontroluar këtë regjim ose këtë kurs këndimi ose për të pasur një nivel të aktuar të kursit këndimit në treg, më shumë se sa me paradoksin tashmë 30 diçar të lejimit në mënyrë zyrtare të përdorimit në ekonominë shqiptare, në sistemin financiar shqiptar, në ekonominë kontare, lirisht për si mjet të shkëmbimit dhe të monetave të huaja. Nuk ka një vend normal në botë, nuk ka rëndësi madhësia e ekonomisë së stabil i zhvillimit, i cili lejoj ose të mos mbroj në mënyrë ligjore monedën e tij, pra në vendin e tij, po të lejoj monedat vendeve të tjera dhe sigurisht jo thjesht partnerëve kryesor të tjerë, por monedave më të fuqishme me të botës, të cilat të mund të lejohen dhe tregtohen lirisht në treg. Ka pasur dhe një debat në fakt, profesor, dhe nga ekspertë të ndryshëm thonë që pse jo mos të përdoret moneda europiane si një monedhë kryesore. Si e analizoni ju këtë, dua më pas edhe mendimin e zotit Danaj? Tjetër, unë kam thënë dhe në herë të tjera, qoftë këtu ose në debatet tjera, ky është një lloj debati për mua është jo profesional. Natyrisht mund të zgjidhë çështje ditës ose shqetësimet afat shkurta që ne kemi, por dhe kemi parasysh që eurozimi i njashëm, përveç se është një lojë, po themi, lajfitje profesionale, unë kështu do e quaj, pasi kushdo që një procesin e integrimit në bashkimin e Evropian ose në përmbushin e kriterëve të konvergjensës, është shumë e qarë që teknikisht, por edhe ekonomikisht dhe politikisht, Shqipëria nuk e ka asë luksin dhe asë mundësin që të bëjë euroizim të njashëm. Të paktën, qeveria ose banka e Shqipëris nuk mund ta bëjë një gjithë të tjë në mënyrë deliberative. Biznesi shqiptar mund ta bëjë, pra një gjithë të tjë, lëtë vendosë në mënyrë të njashme, që të gjitha pagat, shpenzimet, mardënit me të tretët brënda Shqipëris, mund ti mandatoj në euro, dhe këtu nuk përbëna se në shkeli, sa ko që Shqipëria e ka të lejuar një gjërë të tjilë, Shqipëria e ka të lejuar një gjërë të tjilë. Por që të thuash dhe të tjekarosh që do ishte më mirë që në situatë atyra të bëjmë një eurozim të njashëm, le ta bëjmë provë, këta ekspertët, ose le ta bëjmë provë Qeveria Shqipare edhe Banka e Shqipërisë, që të shpallë si objektiv politikë eurozimin e njashëm, dhe shikoni se çfarë përgjigje do të merret më njëherë nga Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian, për sa i përket negociatave të hapura me to. Duhet kuptohet qartë, të ky është debat profesionistësh, që eurozimi i njashëm nuk ka shanse të ndodhë në Shqipëri, tash, për sa i përket marrëdhënieve private të biznesit, ato janë të lira të bëjnë euro, sikundër kanë vazhduar të bëjnë një pjesë të tyre. Por që të deklaroj qeveria shqiptare që nesër të gjithë pagat, pagesat, investimet do të kryen në monedë të huaj, të pra të drejt për drejt me euro, kjo nuk ka shanse ndodhi. Ose mund të ndodhi, por me pasoja shumë forta përsa i përket të gjithë procesit nisëm me shumë mundime të negociatave të hapura me Bashkimin Evropian. Danaj, çfarë mendimi ke ti në lidhje me këtë çështje? Je në qasjen me profesorin, ke një mendim të kundërt? Si e shikon? Në kundërt, sepse duhet të qartësojmë diçka. Kur themi ndryshim të monedhës, askush dhe në asnjë moment nuk flitet i njashëm, se i njashëm është kështu siç po bëhet sot kur po përdoret në disa pagesa euro dhe në disa lek. Ktu është i njashëm. Kur flasim për ndryshim të monedhës, normalisht kjo merret në aprovimin e Bankës Qendrore dhe Komisionit Evropian. Por, nga ana ekonomike, unë shikoj pak situatën në këtë moment më të favorshme në mundshme për të bërë ndryshimin e monedhës, për disa faktorë. E para, ne varemi
po thuaj se në 60-70% ekonomisë tonë nga tregjet e huaja. Ekonomine brendshme kemi të dobët, e cila nuk ka pesh në krasim me raportin që unë thash pak më sipër. Kështu që në këtë moment që ne kemi importet na vinë në euro, eksportet ardhurat në euro, pagesat e brendshme në lek, kjo ekonomin e dëmton. Dhe ndoshta në këtë moment që ne jemi, ku ka ardhur në mënyrë pak të sforcuar, apo dhe pak naturale, apo pak keq menaxhimi ndër vite, por ndodhemi tashmë në këtë moment që kemi pothuajse kursin e këmbimit 1-1. Nuk jemi në situatën se shpeshherë shumë ekspert ose shumë profesor marri shembull Italinë kur bëri kthimin e monedhës, ku Italia ishte në një nga momentet e saj më të mira ekonomike dhe normalisht kthimi 1-1 që pati e dëmtoi ekonomikisht shumë Italinë. Ne nuk jemi në atë lloj situate dhe nuk mund të përsëritet skenari italian, por këtu Shqipëria në këndvështrimin tim ka momentin më të mirë për të hedhur për diskutim dhe për analizë të mirëfill duke u bazuar në faktor ekonomik ndryshimin e monedhës. Ndryshimi i monedhës do të lehtësonte gjithë zinxhirin e pagesave. Marrim shembull eksportet. Eksportet i marrin pagesat e tyre në euro. Kursi këmbimit i dëmton, sidomos në 6 mujorin e parë, i ka dëmtuar me qindra miliona euro, të paktën në 6 mujorin në totalin e eksporteve, sepse ata pagesat brenda vendit, pasaj do duhet i bëjnë në lek. Pra, shikoni, gjitha i fitim që ata mund të kishin nga kursi këmbimi ose nga shqitja e mallit, tashmë e kanë të humbur pikërisht nga ky kurs këmbimi. Kështu që unë mendoj se në këtë moment qeveria shqiptare e ka të mundur të hyjë në diskutime për ndryshimin e monedhës dhe nuk duhet ta ngatërrojmë në kakofoni apo në demagogji politike e njëanshme apo e dyanshme. Kur flasim monedhë, se ti do përdorësh monedhën e një bashkësie tjetër, të cilën e ka pronë të saj, normalisht nuk mund të vendosësh vetë. Është njësoj sikur të vendosësh vetë përdorësh poundi, ku është britanike, kështu që normalisht kur flasim për ndryshim monedhe, kjo bëhet me aprovim të bankës dhe gjithmonë në konsensus dhe duke ushtruar gjithë infrastruktura e nevojshme. Por unë mendoj që sot është momenti më i mirë që ne të hedhim për diskutim, që qeveria shqiptare të analizojë dhe të hedhim për diskutim ndryshimin e monedhës. Kjo në fakt do të hante shumë debate, do të kishte një debat të gjerë në lidhje me këtë. Po, profesor. Shiko, që të jemi qartë, nëse do të vjenin në pozicionin e guvernatorit Bankës Shqipërisë ose të kryetarit të këshillit të ministrave shqiptar dhe do të shkoni dhe do të paraqiteni zyrtarisht përballë BCE-s ose Komisionit Evropian me një kërkesë të tillë, që shikoni, me që tani ne na ka rënë kursi i këmbimit dhe po na vujnë eksportuesit, a mund ta ndrojmë, a mund të kemi ne lejen tuaj? Kam frikë se jo vetëm do ju marrin për të marrë dhe për të çmendur, por përfundimisht i mbyllë dera Shqipërisë si një vend serioz për zhvilluar negociata. Duhet të jemi shumë serioz dhe të qartë. Nuk mund të bëhet kërkesa kështu, profesor. Nuk mund të bëhet dhe shtrohet diskutimi. Kjo është analizimi i diskutimit, profesor. Ju lutem që të jemi të qartë. Nuk mund të shkohet. Po të ishte analizoni diskutimit një shumë. Po të ishte kaq e thjeshtë, nuk zvarritej as Slovenia dhe as Kroatia kaq vite, duke qenë shtete bashkimit evropian, për të kaluar në euro. E kujtoni plotësimin e kriterëve të konvergjencës, diçka të lehtë për ekonominë shqiptare. Kujtoni ju se Komisioni Evropian do vërë dorën zemër duke ju lutur ne si Shqipëri, aman na bëni, na lini të përdorin euro, neve se të jemi në vështirësi. Ju lutem, nuk janë diskutime serioze gjëra të tilla. Dhe nuk ka analiza. Hajde të marim në analizë ekonomisë shqiptare dhe po ju them, Shqipëria nuk plotëson asnjë sot për sot asnjë nga kriteret e konvergjencës që të paktën do të krijonin bindjen e Bashkimit Evropian, Komisionit Evropian dhe Bankës Qendrore Evropiane që kemi të bëjmë me një ekonomi serioze. Çfarë kushte ekonomike plotësonte Kosova në ndryrimin e monedhës, profesor? Vendimi për euroizimin e përdorimin e euros të Kosovës dhe të Malit të Zi janë vendime politike të marra nga... Këtë diskutim fakt do kërkonte orë të gjata për të sqaruar. Në bashkëpunim me Fondin Monetar Ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse janë projekte të mirëfillta politike dhe geopolitike. Shqipëria nuk është ky rast, pavarësisht nga madhësia e vogël e ekonomisë, nuk është ky rast. Ju lutem
të bëhemi serios për sa i përket konceptit të zgjidhjeve Deus ex machina. To janë, si thua, pritshmëri shumë të dëshpëruara, të cilat e para njërë nuk janë zgjidhje, dhe nuk mund të bëhen, nuk mund të konsiderohen, mua më vjen shumë keq, që diskutohet ose pranohet si argument që është koha e mirë që Qeveria Shqiptare dhe Banka e Shqipërisë të shkojnë të luten dhe të bëjnë kërkesë Komisionit Evropian, Bashkimit Evropian dhe Bankës Qendrore Evropiane që të lejohemi të përdorim monedën e tyre. Nuk funksionon kështu. Jo, po vazhdoni ta banalizoni, profesor, por kushtet ekonomike të Shqipërisë, ekonomia brendshme e dobën në nivelet më të ulta që mund të ketë pasur. Jemi në fund të minutazhit, unë fakt do doja që ka Shqipëria në tregjet e huaja, e favorizojnë, qoftë edhe për vendime politike, profesor, sepse amnistia fiskale është edhe një... Zoti Danaj, Zoti Meka, do të kemi mundësi që të analizojmë dhe një moment tjetër, do doja vetëm një koment të fundit në lidhje me politikën që ka ndërmarrë tashmë së fundmi sërish Banka Qendrore Evropiane dhe Rezerva Federale për të rritur sërish normën bazë të interesit. Ju, profesor, në një status që kishit bërë në rrjetet sociale, thoni që Banka Qendrore Evropiane po ndjek tashmë fet në këtë drejtim. A është momenti për të stopuar këtë politikë shtrënguese dhe çfarë po ndodh në Shqipëri? Natyrisht, për fat keq, më mirë themi, ky lloj mekanizmi i normës interesit nuk po arrin të funksionojë ose nuk po arrin të qetësoj inflacionin, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe në Eurozonë, ose edhe më gjërë në gjithë vendet bashkimit Evropian. Pra, është e qartë që vetëm politika monetare nuk mund të ketë efekt në frenimin, ose rënjen, ose zbutjen e inflacionit. Pra, këtu ka nevoj për një harmonizim, ose për një rishikim të rësor dhe se qësor politikave fiskale. Gjë që duket se ka një ngurrim, më mirë themi, nga Qeverit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të Eurozonës paktën, për të ndërmarr hapat fort ose të guximshëm, për të një qasje të re për sa i përket politikës fiskale. Edhe në Shqipëri politika monetare nuk ka çfarë bëjë, është në kufit. Unë do të thoja që Banka e Shqipërisë ka një guxim të madh, po tregon shumë e guximshme për të mbajtur, më mirë themi, këtë nivel aktual të normave të interesit, pavarësisht nivelit disi më të lartë, për të mos krijuar kosto të reja shtesë në ekonomi. Në pa mënyrë më duhet them, ndoshta, paradoksalisht, po sillet në mënyrë më logjike Banka e Shqipërisë se sa të tjerë. Natyrisht, Banka Qendrore Evropiane dhe Rezervë Federale kanë argumentet e tyre, por sigurisht që kjo do të përkthehet në një kosto shumë të rëndë dhe shumë të fortë për sa i përket lehtësisë dhe mënyrës së të bërit biznes. Nuk është kjo mënyra për të shtrënguar ose për të ngulur fikën e parë të biznesit me rritje shumë të fortë të kostos të kredit me qëllim që të ulë konsumin. Nuk e ulë konsumin rritja normës bazë të interesit, por e ulin të tjera masa, ose më mirë temi, frenimi i çmimeve i rritjes vitit të çmimeve, e cila dukshëm edhe në botë, është një rritje abuzive, tashmë e vërtetuar, ashtu siç ndodh edhe në Shqipëri, ku zotria me drejtë tha që nga rënja drastike e euros, duhet shikonim rënjen e çmimeve të importeve, gjë që nuk po ndodh. Çfarë i bëj Banka e Shqipërisë importuesve që janë abuziv? Abuzivizmin e importuesve e frenon vetëm politika fiskale e qeverisë, monitorimi i rreth i tregjeve dhe ndërhyrja nga ana e qeverisë. Mos i kërkoni bankave qendrore mandate të cilat nuk i kanë. Ato janë në kufijtë e tyre, pra duket qartë që mekanizmi i normës së interesit nuk po arrin të ketë, ose më mirë themi, nuk është ai fishekut i argjënt i cili do mund të bëjë mrekullim dhe të vrasi në të ashtë të quajtur pishën një inflacioniste. Jemi në limitet të minutazhit. Danaj, nuk e di nëse ti ke një koment fundit?
Profesor Ndjes, jemi në minutat të fundit, po. Për përket e eurozonës, në fakt, është e vërtet ajo që nuk po funksionojnë politikat e ndërmarra deri tani në eurozonë, në Amerikë situata është pak më mirë, por në eurozonë duke qenë shtetet me ekonomi të ndryshme, kemi brenda kësaj shtete që mund të rrezikojnë edhe pikërisht ekonomitë e tyre nga këto interesa që po rriten, sidomos Italia ose dhe Gjermania që kanë qëndruar në stagnacion. Kurse, përsa i përket pastaj Shqipërisë, Shqipëria është ndikuar fare pak, kur fatkeqësisht unë nuk jam i të njëjtit mendim me profesorin për vendimin e Bankës së Shqipërisë, e cila ka mekanizma për ta kontrolluar kursin e këmbimit, sepse nuk është se ka një peshë shumë të vogël në ekonomi, por po flasim për peshë në ekonomi të drejtë për drejtë që mund të sjellë dhe rritje të papunësisë dhe ulje të konsumit. Kështu që nga ana tjetër unë do të kisha preferuar dhe ai 600 milionë euro që u mor në tregjet e huaja më mirë të letë ishte marrë në monedhë të huaj, por letë ishte marrë në Shqipëri, e cila do ta kushtetë si ofertë. Kështu që kjo gjë mund të bënte shteti shqiptar për të stabilizuar. Por nuk mendoj se ne do vazhdojmë akoma të flasim gjatë për euron edhe ditën në vijim. Patjetër do të kemi mundësi që ta diskutojmë gjërësisht në vijim. Është ardhur presi të ringrihet, por jo mbi një nivel, mbi 107 apo maksimumi aq 107 do shkoj. Zoti Meka, zoti Dana, i faleminderit shumë që ishit sot këtu me mua. Faleminderit juve. Mirë, ne ndërkohë do të mbetemi tek tregu i këmbimit valutor, do të vijojmë edhe me valutat e tjera, e tham edhe më herët, euro është ulur gjatë ditës së ëndë, duke prekur nivelin e 102.8 lekë, po ashtu rënje ka shënuar edhe dollari amerikan dhe këmbehet për 93.2 lekë. Ndërsa poundi britanik ka zbritur poshtë 120 lekëve, këmbehet sot për 119.8 lekë dhe franga zvicerane për 107.1 lekë. Sa i takon monedave digitale, nuk ka pasur ndryshime të mëdha. Bitcoin i vijon të jetë në një çmim prej 29.000 dollar, duke shënuar një rritje të lehtë në transaksionet e kryera në këtë valutë. Ethereum po ashtu është ulur lehtë gjatë ditës së hënë. Tether vijon të mbetet i pandryshuar, ndërsa BNB është rritur lehtë me 0.5% gjatë ditës së hënë. Përvijuar me bonot e thesarit, nuk ka pasur ankande të reja të zhvilluara, por në ankandin e fundit të zhvilluar, yieldi mesatar i ponderuar, ka rezultuar në 3.14% duke u rritur lehtë krahasuar me ankandin e mëparshëm, ndërsa afati maturitetit për këto instrumente ishte 12 mujor. Kemi ardhur në fund të sheshit dollarit edhe për sot, si gjithnjë për trejat më të fundit, mund të klikoni në abcnews.al si dhe të informoni në valet e radios 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, faleminderit që na ndoqët.